Jemi rikthyer sërish në studio këtë herë për t'ju prezantuar me të ftuarin për ditën e sotme, të cilin e kemi intervistuar në fakt disa ditë më parë. Dhe vërtet ka qenë kënaqësi sepse kemi intervistuar bas baritonin Sokoli Dërsha, një djalë talentuar, një djalë ideal nga shkolla Onufri, i cili na bën si qytet krenar, duke patur një karrierë të suksesshme në teatrin e operas dhe baletit, si edhe në profesionin e tij si pedagog në Universitetin e Arteve. E ndjekim intervistën. Shkolla Onufri është një aset i çmuar i qytetit tonë të Elbasanit. Prej saj kanë dalë emra të njohur në skenat jo vetëm shqiptare, por edhe ato botërore. Një ndër to kam kënaqësinë ta kem sot në emisionin Ditë e Re. Sokoli Dërsha, mirëmëngjes dhe mirëseerdhe dhe të falenderoj shumë që ke pranuar të jesh pjesë e emisionit tonë. Mirëmëngjesi dhe është kënaqësi për mua që të vi për një intervistë për televizion Skampun. E përmenda që në fillim shkollën Onufri. Si ke kujtimet e hershme në këtë shkollë, si u gjënde ti në shkollën Onufri, kush e njohun fillim, kush e diktoi talentin tënd për të kënduar? Është shumë e veçantë, pse në ato kohë unë këndoja edhe në festivalin e fëmijëve. Dhe dikush domthonjë që kam në që është sot është personalitet i kulturës dhe i universitetit, zoti Shpëtim Caushi, një nga flautistët më të mirë, sot për sot, inicioj më mirë me thënë që unë të vija dhe të bëja konkursin në shkollën e muzikës. Aty hyra, kam hyrë me i këngë elbasance, kur hyna në porë të kalas, dy qesme që i pashe kareshi, edhe gjëbëshin ato provat me ritmet, me këto gjëra dhe. Ajo që e para dhe pasaj patanderin shumë të madhë që të kisha si profesor timin një nga një maestrët më të mirë që unë sot për sot kam atë kantilenën që e trashgoj nga i profesor Faik Feqi, që jo çdo kush e përmend në atë, por që nga i ka dalë me Zina Zdrava, me Kastrio Tusha, e kam pas profesorën e tyre. Unë djej atë satisfakcionin, djej nostalgjin për të, për shokët, për miqtë e mi që kam pas në atë shkollë, që të gjithë janë sot në pozicione. Dhe në vënde shumë të njëre, dhe unë Aldo Shlagu punon për muzikën në Los Angeles, për Hollywoodin. Gens Koni është në Greqi, violinist, Land Pilafi, është këtu me një radio, do më të asë Alketa Hoxha, po prapë soprano është në Gjermani. Është një brezit tërë, janë shumë artist që kanë dalë nga ajo shkollë. Ajo shkollë kanë zirë shumë, dhe është një nostalgje dhe të shi ka marrë vesh së fundi që do bëhet e rekonstruksioni, edhe më vjen mirë se mas 30 vjetësh në çdo vend të Shqipërisë u bë rekonstruksion vetëm aty në atë shkollë, edhe që kanë për drejtor Ilir Zdravën, një mikun tim, po që ajo shkollë vazhdon të nxjerrë talente. Dhe më pas për të kaluar nga shkolla në atë ku ju jeni sot, një bas bariton në teatrin e operas dhe baletit dhe një kostisht pedagog në Universitetin e Arteve. Si ka qënë kjo kalim? Për para se unë të kaloj, do më thënë direkte nga ajo që unë vazhdova Akademinë e Arteve, duhet them që për para se të kaloj atje, bëra ciklin e ullët këtu, kam qenë edhe si mësus për disa vite në Rril, edhe në Kajan të Belqit, dhe pasaj ka qenë një ftesë i bëm Kastriot të Madhë, Kastriot Tusha, për të ardhur për një koncert këtu, dhe unë kam pas kontaktet që më herët me profesor Kaqin, edhe ai më që inicia e parë dhe unë që më tha, pse nuk vjen, zërin e këtë bukur, është gjyna, ka nevoj për vokale, për gjithë, dhe e më shtyu dhe unë
bëra kontakt në parë në përmjet Kastriot me profesor Buran Svajion, aty vazhdova, ka qenë viti 98, punova me gati një 4 muaj, dhe mas 4 muaj bëra konkursin e fitova dhe vazhdova. Gjatë kohës e asoj, nuk kam lanë asnjëherë pa bërë koncerte, jam ftuar në Elbasan, edhe gjatë kohës i kam qenë student atje, dhe pasaj fillova me operat, me këto që bashkë me maestro Tushën, kemi qenë, kemi hapë operën e parë shqiptare në Kosovë, me operën Dasma Arbëreshe të akademikut Rauf Dhomit, profesor Rauf Dhomit. E, që prej atere sta role numëron në teatrin e operas dhe baletit, por dhe më gjerë? Numëroj gati tek 28 role, të para dhe të dyta, dhe me të vërtet puna një artiste, një këngëtari sidomos, do një pun, një studim shumë të madhe. Unë në qofë se ne në akademi studioshim gati 2 ore, thoshim më, se unë gjira, mos këndoj më, kur vetën në teatr duhet të paktën 1-3 orë, 1-4 orë, duhet një studim, domethënë. Pse se korda është si muskuj e trupit, që është muskul më vete dhe do atë forcën e vetë, do rezistencën për të përballuar shfaqjen gati 3 orë që ti do këndosh. Ju jeni jo vetëm këngëtar në skenë, në veprat operistike, por edhe aktor, le të themi. Sa e bukur, e veçantë, por edhe e vështirë është kjo gjë. Kur bëhen të dyja bashkë, ke mundësi domethënë të luash, të krijosh, të fantazosh. Biles të opera që ka qenë opera Aida, unë kam qenë babaj Aidës Amonastro, duhet të improvizoje. Është një moment atje, domethënë që kur ja këndon, i këndon të bijes, se bija u dashurua ishe sklave e etiopianve dhe u dashurua me komandantin e tyre. Dhe e fillon me një dhe, ate grave ka gjoma duqe Aida, nula sfugja al mio sguardo recitative. Edhe është goxha, dhe më thëmë, di duhet se zbund të japësh dramacitetin, të japësh emocionin. Ndërko, këtë do të veçoje nga rolet më të spikatura që e mban mend si më të veçantin? Janë dy. Njëri është Konti Monterone tek Rigoletto dhe Amonastro tek opera Aida. Janë dy role dramatik, tepër emocional, me një zhvillim dramaciteti tepër të madh. Ka shumë si ta ato uljet e ngritjet e rolit të dramës të asaj që ti duhet të fantazosh për momentin, vokali që duhet të përgjigjet. Janë shumë gjëra, domethënë është një përshirësim vete, domethënë loja. Edhe bashkëpunimi. Edhe e këndura. Edhe bashkëpunimin ndoshta me pjesën tjetër të... Zdiskutohet. Unë kam pas, kanë qenë tre Aida. Sara Gali, ish italiane, Irini Nikola dhe Sonila Baboqi. Të treja këto kishin veçorit e veta, do më thënë si Aida. Do më thënë duhet të përshtatesh e ndryshe. Si pedagog në Universitetin e Arteve, a kemi talente në këtë fush? Po, ka shumë. Ka shumë talente, ka shumë ardhje, prurje të talenteve të reja. Tashi të gjithë nuk dalin, do më thënë vetëm për operën, dikush vjen, dele për muzikën e lehtë, dele për muzikën e muzikës popullore të përpunume, po ka shumë. Do më thënë, ne jemi edhe kush vjen, thotë si ka mundësi shqiptarët prodhojnë, është shkolla. Në shkolla është, do më thënë, është katedra e kantos, shefi katedrës është zoti Kasirat, profesor Kasirat Tusha, është një nga tenorët e tjerë të mirë, në shumë të mirë, Josif Gjipali, Erjona Gjuzeli, Manjola Nalbani, e të tjerë, që japin atë pedagogji ajtë pasër, ajtë bukur të belkantos italiane. Ka prurje,
Por ka edhe ike jashtë, domethënë që i përfitojnë managjerët andej ose këto që duhet gjesh se s'bën një kontakt. Dhe kjo është e keqja për Shqipërinë, domethënë që neve s'kemi kontakte, se këngëtar ke shumë të mrekullueshëm, ke tenor në teatrin e operës janë shumë të mirë. Gerald Muria, Denis Skura, bas që kemi Elbasanliun ton, Gjeldo Jusenin, janë goxha shumë talente, shumë të mira. Do thush që po ikën këta do ngele teatri bosh. Ka edhe prurit, ashtu është momenti që duhet t'i ofrosh diçka artit. Ndërkohë impenjimet më të fundit të Sokolit. Impenjimi im i fundit ishte një koncert përpara të dy koncerte don, përpara një muaj në Ministrinë e Kulturës, një duo pianistike dhe unë, dhe tjetri ishte java hungareze, hungarisimo, që u zhvillua në Tiranë dhe u nda në dy pjesë, në Tiranë edhe në Fierë. Aty kisha një pjesë, do më thonë që ishte kohë që nuk e këndoja, ishte pjesa e Legji Luç Gërakuqi. Shumë e bukur. Në në mojnë bajzi për vlan, me tre plumba na e vran, na e vran e na e shan, na i than tradhëtor. Është shumë ndjerë. Se të desht edhe së deshtnin, se të qante kur të qeshtnin, se të veshte kur të gjveshtnin, në në moj të radëshmor. Është një pjesë tepër e bukur, e është elegji e profesor Limon Zizarit. Shumë e bukur, edhe një pjesë tjetër që ishte fjalë të qiririt. Në mes tuaj jam qëndruar, dhe jam duke përveluar, që tu japë pakës dritë, natën tua bëjë dritë, natën tua bëjë dritë. To këngë sa po kënova, i shkojnë për shtatë edhe atmosferës qytetit për 19 nëntorit shërimi Elbasanit dhe 25 nëntori shpallje e pavarësis. Cili është roli që ende nuk e ke bërë, por do doje shumë ta kishe në veprat operistike? Dikur kam pasë dhe kam bërë dhe si audicion. Atë ka qenë Enrico tek Lucia di Lammermoor. Është një rol tepër emocional, është shumë i mirë, është ka një të tregon edhe vokalin. Kruda funestas mania, tu mai zveljate in preto. Është shumë rol i bukur, është i ndërtuar shumë mirë nga Gaetano Donizetti. Do doje që ta bëja. Se rolet tjera i kemi konsumuar Papageno, Mozart, nga Mozart i Figaro, Rigoletto e kam pas në të do doja që ta bëja, të tjerat nga Macbeth, po prap po e Verdit, Rita e Donizetit, është një operë e vogël, është shumë e bukur, Gaspar, që ka Gaspar, është shumë, edhe do doja që atë ta bëja, atë kam diskutuar me profesor Milto Kutalin, që edhe është regjizor që ta kemi mundësi ta bëjmë këtu në Elbasan, sikur edhe me një piano, është me tre personazhe, është për 49 minuta, as 50 minuta nuk është. Përpara se të vihet në skenë një vepër operistike, sa kohë impenjime të merr? Ka pasë rase që kanë ardhë njëra mas tjetërës, të më thënë operat. E këtë kujtoj 2007-ën. Mas Carmenit, kam pas Traviatën. Mas Traviatës kam pas Aidën. Por, gjithsesi, del koha, del momenti që ti studiosh, të kesh kohën, ti studiosh, sikur edhe nga një orë, nga dy orë, dal nga dal e vë punën për para. Por, duhet një rol të vi tamam, do në të piqet, i dohet paka shumë 2 muaj, se je gjatë gjithë kohës je në punë, je nuk ke nevojë, domethënë, vetëm ndryshon, vetëm stili i të shkruarit
nuk ka një dramaciteti, mund t'jetë diçka komike, më kupton, por këto ndyshojnë, kurse në vokal nuk ndyshon. E thashe pak më përpara, akorda është muskul. Do vetëm punën edhe asgjë tjetër. Dhe çfarë ndodh kur për shembull në një stinë si kurse jemi, dimri, mund të ndodhi një ftoje apo një problem i fytit, si a del? Kjo më ndodhi me koncertin në Fier, kur unë isha me faringit, do më thënë, edhe ne jemi në marrëdhënie direkte me, jemi direkt në kontakt me mjekët tanë. Unë kam laringologën time që diskutojmë atë edhe atë mora dite, dhe shkutu, më dha shrupin për këtë gjë. Edhe më bërit mirë pse me aq sa këndova me mezzo voce, që i thon ato, duke u hapur dal nga dal në crescendo e gjitha. E pash që isha tamam, do të thon, isha po marrim këto, do të thon, çaja magnezium këto gjëra, do të thon, që na duan për ta trajtuar. Por që është profesion i vështirë edhe është shumë delikat. Është profesion i vështirë, por shumë i bukur. Do doje ta trashëgonte të djali juaj Johan? Johani studion me pianon me ato në shtëpi, don e ka qef, këndon, i këndon këngët të ndryshme, don ndaç angleze, ndaç shqiptare, gjithë unë gjatë kohës ne udhtojmë, vendos gjithmonë edhe ne kënojmë gjatë kohës në udhtim. E ka, po e shikoj që është ekana e matematikës janë më tepër nga nëna. Dhe për ta përmbyllur këtë bisedë, do doja një sugjerim apo një këshill për të gjithë ata të cilët janë të talentuar, por nuk hedhin hapat ndoshta të duhurat për të arritur atje ku duan. Qoftë edhe në fushën e artit të operas, e cila është pak më e vështirë, ka një publik pak më elitar për të mos qenë pjesë edhe e komercit, për atë pjesë të artistëve apo të rinjve që nuk e duan komercin, por pëlqejnë këtë lloj pjese, këtë lloj zhanri të këngës. Opera është një zhanër tepër specifik dhe që ka të emocionin e vetë, është e vërtet nuk hynë të komerci, por jep, e transmeton shumë emocion, transmeton dramën, transmeton komiken, i transmeton të gjitha dhe ka një stil të kënduar i tjetër. Ai stili të kënduar i tjetër të veçon nga pjesa tjetër e komercit e të këtyre. Komerci në qofë se do marri, merë një mikrofon në dorë, këndon me mikrofonin e ka afrë, unë duhet këndoj për 100 metro larkësi, unë këpëton, kur bëhet fjallin në qofë se nuk kam në salën tonë kënohet pa mikrofon. Në gjitho vënd tjetër, do më të në e kur veti që interpretoj, këndohet pa mikrofon, nuk përdori mikrofonin, radhë herë përdori mikrofonin. Unë për këto talente do e thuaj që të vazhdojnë punën, mos e këthejnë kohë, nuk është vetëm që bëhesh vetëm duke qenë jashtë. Jo, ka pas nga ta që kanë maruar këtu dhe jashtë pas e janë identifikua dhe janë përpunuar edhe më mirë se kanë diçka më tepër, varet, shikojnë, dëgjojnë. Ne jemi Shqipëri, jemi vënd shumë i vogël, kur ma thanë, do më thonë, edhe këto të hujtë që të kontaktojmë, që kemi edhe kur ikim jashtë, e këto jeni shumë pak. Jeni vënd i vogël, gati 3 milion veta, po kur vjen punë e punës, ju keni nxirrni talente shumë për të kënduar, mi bënde, mi numëron dhe me gishta. E du të them këtë që unë këtu kam miqët e mi, do më që kanë maruar Akademinë e Arteve, kanë artë këtu, Elisi Shmeri, Armand Broshka, janë talente, do më që Armandi është edhe si më orkestrus i pjesëve të, ase Elisi është goxha bashkë me të shoqen, janë perfekt për mu, janë goxha, tani përshimin po prap në Elbasani, që mos le asë njëri tjetër, kënaqësia ime është domodin që unë kam punu me dirigentë si profesor Blerim Narazani, Suleiman Balza, kritikën e kishim gjithmonë kraun tonë, që me ndjej mungesën e ti kur vi këtu në Elbasan, profesor Asir Klopari, është domodin, asaj keni një nga menaxherët më shkëlqyeshëm këtu që është profesor Zekir Sulkuqi që bën gjithë këto spektakle. Ne të ardhme themi që do të vi me një projekt tonin për në teatrin Skapa, për një
për një koncert shumë të bukur, e kemi diskutuar edhe me persona të tjerë dhe shikojmë domethënë deri në momentin që të piqen gjërat, themi se do të bëhet një koncert i bukur, do jetë goxha i bukur. Shpresoj shumë dhe ju uroj. Të falenderoj shumë që dhe këtë intervistë në këtë ambient ku është edhe qyteti i jonë, besoj që të kemi bërë pak nostalgjik. Unë kam mall për këtë qytet, nuk di që amë, asoj gjithmonë them, bëj gjithmonë bulevardin deri tek stadiumi, tek shtëpia ime, dhe kam nostalgji shumë. Kur takoj edhe njerëz, e shokët mi, shumë pak kanë ngel, se disa kanë ikë jashtë, edhe kam nostalgji me të vërtetë. Ishte kënaqësi për mua, edhe shumë faleminderit.